8 persona janë vrarë dhe më shumë se 8 të tjerë janë plagosur mbrëmjen e kaluar në Hamburg, Gjermani. Mediat lokale raportojnë se autori I ngjarjes, Filip F, 35 vjeç, rreth orës 21:00, I është afruar qendrës së komunitetit të dëshmitarve të Jehovait në Hamburg. Ka shkuar te një nga dritaret në katin përdhes dhe ka qelluar me brishëri plumbash ndaj njerëzve që ishin aty brenda. 8 persona u vran, 5 burra, mes tyre edhe autori, 2 gra, 1 foshnjë. Disa u plagosën lehtë e disa të tjerë në gjendje të rëndë. Kur ekipet e shpëtimit arritën në hyrjen e ndërtesës në orën 21:11 minuta, pan 35 vjeçarin Filip duke u larguar në katin e dytë dhe aty ai vrau veten. 35 vjeçari ishte një ish pjestari dëshmitarve të Jehovait. A I ka zbrazur 9 karikatorme nga 15 fishek mbi pjestarët e komunitetit që dikur ishte pjesë. Autoritetet Gjermane raportojnë se në banesën e autorit të dyshuar, Filip, janë gjetur 15 karikator të ngarkuar dhe 200 fishek të tjerë. Si pas policisë, a ishte gjuajtës dhe zotëronte një pistolet gjysmë automatike, e cila ishte dhe arma e përdorur në këtë vrasje. Një vit e gjysmë më para ishte larguar nga dëshmitarët e Jehovait, por nuk dihet nëse kishin përjashtuar apo ishte larguar vetë me dëshirë. Ai ishte me origjinë nga Bavaria dhe që prej vitit 2015 jetonte në Hamburg. Deri më tani, ai konsiderohet autori vetëm I kësaj masakre, por hetimet vijojnë për të zbuluar shkakun.